E me qënë se qiftin eftuar së pari sonte në studio e prezentuam që në fillim të kësaj nate, atëre do ndjekim klipin që regjizori ynë ka përgatitur për ta, dirësa ta të akomodohen në kollukun e rrëfimit për të na treguar një histori shumë të bukur, një histori të re, por shumë të fort. Ndjekim materialin. Frederik Ndoci. Në fakt, Frederiku ka qenë i ftuar në programin ton dhe ka kënduar në sezonin e kaluar, ashtu si qa i dit këndoj për dashurin me një ndjeshmëri të lartë artistike. Ndërsa sot, përveç kësaj pjese, do të na rrëfejë edhe historinë e tij më të bukur dhe më të re të dashurisë. Sigurisht, këngë për dashurin nuk kanë fond, ashtu siç nuk ka dhe moda që vazhdojnë me kënë që në lashësi, që nga Eva dhe Adami, dhe në vazhdojnë gjithmonë me kënë, dhe në sa ndryshon idetë e njerëzve, ashtu ndryshon edhe dashuria, po kur së marrë. Kërë që gjithë kanë të mija, parim dhe Zotit, i kam pas për dashurin. Kështu që nuk mund të mungoje, edhe herën e dytë në programin tonë, por kësaj herë më i plotësuar. Bile, kur pash radhën tjetër që erdhe këtu, nuk e kisha këtë shansa, ishe gati duke kërku diçka. Edhe kur pash se ishte diçka shumë e bukur kjo që i bëni këtu në këtë emision e 50-ta. Të 50. Po, e 50. Tash do të shkëta gjë e njëjtë si ta. Ajo që më bëri përshtypje gjatë rrëfimit të historisë jashtë kamerave ishte që Frederiku thotë që e kam njohur Alesian nga vitet 94-95, ndërkohë që ne vetëm tani e shohim atë. Jo, këtu mund të kemi njohur edhe ty. Unë se pata kurrë atë fat. Nëse, do të thonë, mos na ndihni Arditi, po edhe unë nuk e kam pas atë fat. Ideja është që në jetë lënë mresa disa momente. Asnjë gjë nuk është pa nuk ndodh pa asnjë shkak. Diçka ndodh me ka një shkak. Unë në rastisht e kam parë Alisen në 95-ën kur kam ardhur në Shqipëri në një koncert në Institutin e Arteve. Edhe bota një pjesë jashtëzakonisht interesante që ishte e Mozartit. Një mënyrë të kuptimit jashtëzakonisht papritun, pra herë të parë një temë, një njerëz me magjepse me një mezo që po e shikoj, sepse e kam parë në televizor disa njerëz të tjerë që e kënojnë, po nuk ishte në teknikë, tash unë po i bëj komplimente me që jashtë në ka djo. Por me gjithë në atë kohë magjepse, edhe thash, o, ka më si me kënë në Shqipëri një zoj, ishtu. Edhe kjo ishte edhe shumë simpatike, ma petit. Mi pa, nga që ishin një sukses, jesë akonsh më atë natë, edhe unë afrova, me thanë urime, bravo. Shumë mjëm për ke pëlqyë, edhe, o, Frederiko, thash, unë rri këtu, kam më ndajja 2-3 ditë tu, pas e do largohem që ose ke mundësi, kam shumë qefë të japi kafet, bise pak ma, pa asë një shenjë kështu flirtit, sepse kjo ishte një kreje si mund të flirtojte gjithë kush mas ati koncertit. Por nuk e kisha në ma të qëllim, vetëm thjeshtë më përqej jashtë vishtë një interpretimi, pas të e më duke shumë e re, në atë kohë, edhin, të shesë më duke të fort,
Po natë këmë duk shumë mërë, për dora logiken, a pa i shkoti kraut dës. A dhëmë kisha për disa problemet e mi, a kështë që dhe dhe o tërhoj që anë njërë, si të rigjen dhe dhe në futbolistat mërojtje, mësë pësu në i gëllë. Shumë edhe, mi po Alisa nuk patë nëherë shansë, asu nuk patë a shansë, më u taku me dhe, në atë periu kohet. Pasaj më mrapa, vjen vitiri, vjen një vitiri tjetër, një vitiri tjetër, edhe vitiri s'ka fund. Edhe ne në rrjedhin në gjarjet, në rrugullisin, në mbyllin piramida, hapin piramida, desin faraon një jenë sa tjerë, ndryshon jetha, ndryshon kontinentet, ndryshon gjithë shka, dhe më në fund, unë nuk kam qef me lonë asë kërkan me mes tue. Kanë edhe tjetë dhejtë të fëllë. Sigurisht, po presim të vësh pikën. U respektova fillimin e historisë, në fakt, nga që edhe unë të da konsideroja si një fillim të dashurisë anë. Vitin 95, me gjitha të unë, duke qënë se atë syrin e ndjenjës, me syrin e pasionit e pashtë Frederikun 3 vite gjysë më parë në vitin 2007, duke qënë se në 95 nuk e kam parë absolutisht ma të sy, pasi me ndoja që Frederiku kishe një titër mardhënje, kishe jetën e ti. Dhe më thënë, ishte këngëtari imi preferuar, unë e kam adhuruar Frederikun që nga fillesat e ti. Kam qënë një fanse të shmëndur e Frederikut, po që asë një nuk me ndoja se mund të isha një ditë në kratë të ti. Sikur që jemi më në fare mirë, momenti kur jemi takuar, dhe nuk ishte pak të më shlëngon të dorën dhe të më thoshe bravo. Një gjigandi skenës shqiptare, i këngës shqiptare. Por që mbeti aty, ndoshta ashtu ishte fati. Unë besoj shumë edhe them, thjesht nuk ka qënë për të bërë në atë moment, dhe të pritej që asti duhur, për të ndërtuar një mardhënje ndoshta dhe më e bukur në bas 12-13 vitesh, kërë të akuam. Dhe pse jo, Frederik? Ja zëgërisht dhe në pytje me vend, por ja që puna ndodhë kështu. Njërësit që kur kryoj Zotin gjithësin, kryoj planetet, kryoj me rrallë të në gjonat, pasha tha do të kryoj një Frederik dhe një Alisa, që këto do t'i qojë herë në për humnera, në për mundime, pasha t'i bashkoj bashkë. Unë do të thosha që ndoshta është edhe më mbarë mënyra se si mi takuar, ndoshta edhe mbas këtyre rënjive dhe zbritjive në jetën që kemi pasur më herët, pasi ishte momenti që ishim të më të përgatitur, ishim më të pjekur dhe dinim të atëshmonim të avjërsen më shumë njëri tjetrin. Mund të sërën për të gojnë që ishim mardhonje shumë e bukur, jam e fatë që jetoj, do t'ishe shumë bukur, si kur të ndodhe që në vitin 95, po shumë bukur që ndodhe dhe para 3 vite gjisëm. Në kurë më të zhronë për diska të bukur. Mo më gëzër me këta fjallën që kam njëna herë të thonë. Pra ndaj jemi ne. Shansi, jo në marë të me ndi gjukë të fjallë dhe më emocionu. Dhe shumë sakur ishi emocionoj tjertë, dhe shi kur emocionojnë tjertë, ashtë pak e... Me gjitha te, unë faleminderë që ndi gjukë e dytar herë fjallën në pjekun, unë bile unë të shumë jam pjekë sa që do të me thjerë furtuarin me më këtynon tjetër. Që mos gjigjin atë. Dëshëroj me që jemi në këtë moment të bukur të bëj pjesë të bisedës edhe miqtemi të panelit. Është zonja Ariana Muçaj, psikologe, pedagogë në Universitetin e Tiranës. Mirë mbrëmë, zonja Ariana, mirë se erdhe. Alban Tartari, poet dhe gazetari i njohur, si dhe drejtori i marrëdhënieve me publikun në Eagle Mobile. Mirë mbrëmë. Kemi nisur të dëgjojmë një histori shumë të bukur të një artisti të madh të skenës. Ka qelluar, kemi pasur artist nga më të mirët, nga më të mëdhenjt, por edhe nga më të rinjt e skenës shqiptare që kanë treguar, jo vetëm kanë interpretuar, por edhe kanë treguar aq bukur historitë e tyre të dashurisë. Dëshiroj të dëgjoj pak komentet nga paneli. Është fillimi i historisë, por gjithsesi ke çfarë të thuash që në momentin e parë kur Frederiku fillon dhe flet me atë sinqeritetin maramëndës të artistit dhe Alisia me atë dashurinë e madhe të asaj fanse së madhe Frederikut. Mua më vjen mirë që ndodhem përballë zoti Frederik sot dhe bashkëshortes së tij. Por nga fëmijëria ime u mbaj mend jo vetëm pjesën si këngëtar, por mbaj mend edhe pjesën si aktor.
disa filma që janë ngulitur në mendjen, po them të pjesës më të madhe të rinisë shqiptare, ku ju keni luajtur dhe keni luajtur vërtet shumë bukur. Ju nuk keni paraqitur vetëm zërin, po keni paraqitur edhe bukurinë dhe artin tuaj të luajturit si aktor. Më vjen mirë që sot ju kam përballë dhe dëgjoj historinë tuaj. Ju jeni në një stad të jetës në cilin ju e thatë vetë që kam pasur edhe lart, por dhe poshtë dhe në një moment nuk kam menduar as çfarë do ndodhi këtu, as çfarë do ndodhi këtu. Por ndërkohë ju thoni që tani kam për çfarë të mendoj. Kam çfarë të jap dhe ajo është vetë krijesa juaj, nga dashuria që ka lindur prej jush. Dhe kjo është gjë më e bukur, sepse sa keni qenë të rinj, gjithmonë keni menduar për karrierën tuaj, për të arritur një status në shoqëri. Dhe kjo është detyra kryesore që kanë të gjithë të rinjt. Ajo që mbasi zgjidhin një profesion, kërkojnë që të arrin diçka. Momentin që arrin diçka, shikojnë për gjëra të tjera që janë edhe më të rëndësishme në jetë. Dhe ju keni arritur, besoj atë stat, ku keni arritur sukseset tuaja, të cilat janë shijuar nga pjesa më e madhe e publikut. Mjafton dhe duart trokitjet e publikut sot e tregojnë shumë për zëmërsisht atë. Por ndërkohë keni arritur të ajo pjesë ku kërkoni që këtë sukses ta transmetoni diku. Pra, t'ja lini një brezi më të ri. Dhe besoj ajo është fëmia juaj, vajza juaj, e cila do të ketë me çfarë të krenohet. Pra, ju vazhdoni jetën tuaj, si një këngëtar i njohur, i suksesit në vendin tonë, por flasë edhe jashtë kufive të Shqipërisë, sepse fama juaj ka dalë dhe jashtë tyre kufive, por ndërkohë më vjen mirë që jeta ka një formë të tillë. Pra, jo vetëm të shikojmë të arrim atje ku duam të arrim, por duhet të shikojmë çfarë do të lëmë pas. Kjo është më e rëndësishme dhe aty duket vërtet vlerat që kemi t'i transmetojmë diku. Më vjen mirë që e dëgjoj historinë tuaj dhe që ju kam kaq shpresë sot. Ju përgëzoj për sukseset tuaja, por në radhë parë duhet përgëzoj bashortën tuaj për zërin e mrekullueshëm që ajo ka. Faleminderit. Është e pamundur të mos ta vlerësosh Frederik Ndoci. Frederik, tuaj e ke dëgjuar me qindra herë, me mijëra herë, ndoshta nuk të bëjnë përshtypje, po do të jetë gjë e madhe të bësh vend në zemrën dhe në shpirtin e një kombi. Unë kam qenë edhe më i vogël ndoshta pak se Ariana dhe them që Shkodrën kam filluar të dua prej teje. Wow, nuk e qenë vetëm një herë, prit një herë. Atëherë kemi pas kujt madhe me Vllaznin. Flamurtari ka pas kujt madhe me Vllaznin, ishte shumë të fuqishme. Në Shkodër kemi pas shumë tek Alaja, t'ia kaloi Barati Blorës. Po. Dhe ndoshta ke ndikuar që ta duan më shumë edhe atë vend që me të vërtetë kanë nxjerr njerëz të njohur dhe njerëz me vlerë. Je bërë në një farë mënyre jo vetëm për zonjat, për femrat në përgjithësi që i kanë pëlqyer këngët e tua, po je bërë dhe zëdhënës i ndjenjave të meshkujve. Ja ti burrit macho shqiptar që në një farë mënyre duhet ta shprehte dashurinë. Dhe jam i sigurt që këngët e tua janë bërë leitmotiv, ose janë dërguar që unë të përshëndes me këtë. Më vjen mirë, Frederik, që me sa kuptoj, me sa di, je besimtar dhe i beson Zotit, ashtu si që i besoj dhe unë. Dhe sot je këtu të mira për të rrëfyër, se ju katolikët dhe rrëfenit e prifti. Sot je për të rrëfyër këtu për dashurin para mirës. Dhe, para. Dhe më vjen mirë që je i sinqertë, njeriu, ato që kalon një jetë dhe unë besoj ashtu siç besoni ju që ca gjëra janë të shkruar, dhe ca gjëra njeriu duhet t'i kalojë. Në jetën e tij për të arritur atë ku ju thoni se keni arritur sot, në një pikë të lumtur ku keni një bashkëshorte e cila ju do ju ka adhuruar dhe ku keni dhe një dhuratë shumë të bukur që në Zoti ju ka bërë. Unë për kuriozitet futem shpesh në këto faqe të internetit dhe YouTube është faqa e muzikës, është bërë tashmë apo edhe e filmit apo e videove dhe e testoj nga njëherë dhe më rezulton që jeni vazhdoni dhe sot e kësaj ditë të jeni këngëtari më i dëgjuar aty. Ajo është një matje. Të shikosh këngën sytë tu dhe të marrësh vesh që është parë 326.700 kusur herë. Të shikosh një këngë tjetër nga këngët tuaja të vjetra që është parë 100 ca mijë herë, 200 ca mijë herë, tregon që juve, si do që tjetë, keni lënë dëshmi të mëdha dashurie, këngë të mëdha dashurie në shpirtin e një kombi dhe unë ju përgëzoj. Atëherë është momenti më i bukur
që edhe një herë Frederik Ndoci të interpretoi për fansën e tij të çmendur, por që tashmë është bashkëshortja e tij. Të ftoj në skenë. Pjesën e dytë të programit, ku do të vijojmë të dëgjojmë një histori shumë të bukur dashurie të çiftit Ndoci. Por duhet falenderojmë përzemërsisht ata që mbështesin këtë program, është sponsori ynë general Eagle Mobile. Faleminderit nga zemra. Gjithashtu Alp Telecom dhe Mega Color. Faleminderit. Dhe historia juaj vijon bukur mbas atyre momenteve që dëgjuam. Dhe unë të shrojta të gjoj nga zëri Alisës këtë vijimësi. Historia jonë... Një mirë ati vetë, po që thujta në e? Dashuria jonë është vazhdimësi e dashurive të lindura më parë në zemën e Rikut. Në fillim kur u lidhëm, gazeta shkruanin shumë për... rënjet për disfatat e Rikut në dashuri, për fundin e trishtuar të martesave të Rikut. Unë do të thosha se nuk e kam parë asnjëherë si një tragjedi edhe këtë pjesë të hidhur të jetës së Rikut, sepse fundja Riku kishte fatin e madh që të dashuronte jo një herë, por shumë herë. Dhe ndosha pikrisht të dashuri të forta që Riku kishte provuar në jetën tij përpara, e kishin përgatitur që për këtë dashurin tënë që do të linte para 3 vite e gjysëm. Kishte mësuar të çmonte më shumë dashurin,
ta vlerësonte më shumë atë dhe mua kjo më bën të ndihem mirë, nga gjatë. Ka qenë 31 gushti kur i minjor me Rikun. Një njohje krejt e rastishme. Një kushira ime, zë një zonjë shumë e nderuar, Kozara Kati, do të ishte ajo që do të lidhte zemrat tona. Ideja ishte që të na njihte me Rikun për të bashkëpunuar, duke qenë se ajo adhuronte, siç e adhuroi edhe unë Rikun, dhe njihte edhe shumë mirë vokalin tim. 31 gushti është data jonë që do të bënte tek ne të linte jo vetëm dëshira për të bashkëpunuar, por edhe dëshira për të ndarë jetën tonë së bashku. Bukur. 31 gushti konsideroj si një numër fati, po vërtet i tillë është. Dhe çfarë kujtoni të tjera nga këto momente? Momentet e njohjes ishin shumë të bukura, ti takove artistin tënd të preferuar që e kisha adhuruar nga ekrani, nga skenat për shumë vite me radhë. Dhe tashmë ishte shansi dhe ishte shumë afër për të qenë akoma dhe më afër ti. Jo thjesht si një fanse që i kërkon një autograf dhe me atë autografin e ti nuk të zgjumi për ne të tëra, por diçka më tepër. Kërkesa për të takuar me Frederikun, biseda që pata me kushërën time, dhe me mora, domethënë, jo me në një besim të madh, sepse kur më tha ke dëshirë të takosh me Frederik Ndosin, nuk e dija në fakt që Frederiku ishte në Shqipëri, megjithëse kisha ndjekur në festivalin e fundvitit, në intervistat e shumta që Frederiku kishte dhënë në festivalin europian. Por duke menduar që Frederiku ka udhëtuar, nuk është në Shqipëri, nga që agjenda e tij gjithmonë ka qenë dhe është shumë e ngjeshur brenda dhe jashtë Shqipërisë, dhe bëra habi, është e mundur tash Frederiku ashtu? Po, thash këto. Dhe përgjigja ime ka qenë kjo, që e kush nuk do donte të takoj, qoftë një herë me Frederik Ndosin, dhe aq më tepër të bashkëpunonte, të këndonte, qoftë një duet me të. Kështu ula takimin. Si do flasun? Un takoj Kozarin vazhdimisht në koncertet e mia vinte me gjithë ndjerën me të amen, me zonjën zënë nderuar. Një ikon e fermës shqiptare. Kanë shumë kinge. Fedra Kati. Fedra Kati. E cila fatkeqësisht nuk jeton më, po që ne e kujtojmë. Ajo ishte adhuruese e mia, sepse ka jetuar edhe në internim shumë vite në Lushnjë, ato të kur të ndëgjonim ti thoshim na erdhi Zoti, kështu që para shpëton tash, sepse po ndëgjojmë Frederikun duke thënë se ka diçka perëndimore, pra po lëviz puna. Pra ishte një shpresë kur ishin në internim. Pastaj kur u takum në Tiranë, vinin në çdo koncertimin. Edhe më thoshte vazhdimisht, pas që kam i kushirë timin, të që i këndon shumë bukur, unë jam i bindu që zërat mund t'ju shkojnë ju. A thoshu, oke, si gjithë botë që ka, i këtë pikë se mëndoja farë, dhe të që, oke, sa du shka njërë që i këndojnë bukur, edhe mund në shkojnë zërat, po kur është këshu, dhe më thonë, në munges, në absence, dhe më thonë ti mund të kërështë gjithë farë dhe i përshtypjesh, po dhe më thonë, dhe më thonë, abstrakte, nuk është diçka konkrete. Unë zakonisht kur punoj me njerëz aty për aty ose me koleg ose me është tjetër gjë, kur e shef tjetër thotë kjo është. As më shkohet mendja që ajo që këndonte shumë bukur ishte kushëria e Kozarës, ishte ajo që unë kisha thonë njerëz që atë pjesën e Mozartit e ka këndonë në mënyrën më perfekte që mund ta ndëgjojnë në botë. Dhe kur e takove sërish, ja kishte flokë të mbledhur. Tu kuptua që ishte ajo vajzë? Nuk ka qenë moment i pa. Vjen aty një kinge simpatike, petit, me flokë të mbledhura. S'kemi si të bëjmë famërsi, po më respektojmë ato, po hanim drekën. Edhe pyeto ku je, jam në Kosovë, bëj në Kosovë do të jam në orkestrën filharmonike, në filharmoninë e Kosovës. Ja bëjmë si mbledhës artistik, bëj edhe koncerte. Okej. Okay. Po çfarë zakonisht taj do kaq. Duke hanë drekën, pasojmë ta sjellim njoft. Kushëra e Kozarës. Po jo, ishë Kozara, ishë shumë njerës, i thoshë më... Së manë manë të ati... Më prish dreka. Si ko më zhjith është një kafe që ja ka më fru dikuj, do në para 20 vjetës. Sot është një tavolin të me mua. Sot është tavolin me mua. Pra do thënë, në te, thamë je. Dhe nuk është se nga trova emni, po thash... Alisa, po... Po tha, Alisa... Lisa, Alisa... O, pashe, pra thash, atë kujtojt, po... Me gjitha te më ka pas borgja të kafen, pas te i dhash një 200 kafe. Thime dhe Filxhan. Thime dhe Filxhan. Êshtë normal, si në utakuam pas 12 vitesh, sigurisht vitet bëjnë të vetën,
shumë gjëra ndryshojnë edhe pamja ndryshon aq më tepër që ishte një vapë të mëshme dhe unë isha komplet e patrajtuar me flokë të mbledhura, me një veshje tepër sportive. Pa grim, dhe absolutisht, absolutisht nuk kam pasur grim dhe mbaj mend, para se të dilja nga shtëpia, një komshe ime vjen dhe thotë rregullo, pas ka kuptim të takosh me Frederik Ndosin. Po ishte një vapë kaq e madhe, unë isha jashtëzakonisht e lodhur nga një rrugë shumë e gjatë që kisha bërë nga Kroacia, mi them do atë lutem shumë, tash unë nuk do bëj krushi. Dalën të takim me Frederikun dhe Frederiku më njëherë mbas bisedave që bëm, mbas momentit kur Frederiku kujtua se cila isha unë, më njëherë kërkon të më dëgjojë. Am shumë vite pa të dëgjuar, me shumë kënaqësi do të dëgjoja si muzikën klasike, pse jo edhe në të lehtën. Dhe pikrisht në shpinë e mikeshës tonë përbashkët, sepse unë përveç se kushërir, dua ta quaj edhe një mike shumë të mirë, zonjës Kozarakati, në mbrëmje Riku merr komplet instrumentet, artopalantët, i vendosim në dhomën e tyre të pritjes. Dhe këndonim deri në orën 2 të natës. Këndonim së bashku deri në orën 2. Këndonim së bashku dhe njerëzit që dëgjonin poshtë mendonin që Frederiku Ndosi po këndon në një lokal të afër dhe vinin e kërkonin në çdo lokal. Dhe ishte pamundur për ta gjetur. Si quhet lokali? Ku je se po dëgjoj po sikur ku ti lokali? Njerëzit aty. Po dëgjojm që vjen zëri po ku je? Po thash jam kat 6. Dhe vim si ai kësaj? Në momentin që morë dëvesh këtë situatë... Ja, nuk ishte... Këtë ndodhe mas një disa orsh. Mas i marri koncerti. Unë i propozoj që dite një koncert tjetër, shkoshim të me audiencë pak jo... Një shumë të zgjeruar, por të kishte audiencë dhe qoftë. Kjo thot, ja, po së vidot, sepse nuk e një, nuk është edhe këtë shumë për mu, thot, si ambient, nuk e... Ate, okej. Ate i propozoj një diska tjetër, që ishte një përvjetor i takimit të Mature Son. Ta është do vishë atje, po, këtë e po vi. Edhe pa pak ma këshu ma familjare, ma... Me fjellë ma miqë nuk ishte me të vlerësu njerëz aty në për atë ambjent. Me gjykut. Pa, me gjykut, si të thume. Edhe atër, aty, do dhe në të që s'mon të rrasë prifësit, mi thonë që kena bo. Po, ne kalu shumë mirë, do dhe në shkum në Shkoder, taku më dhurën, disa më ngonin, edhe unë e paracit, si ta paracit që këtë, dhe është një shoqe e, dhe është një sopran që sa bukë këndonë, edhe pëlqenë, duke si me... Bile njëra më tha vajza, e? Në fakt, Frederiku, për para këti momenti, për pasi të shkonim në Shkodër, në i farë mënyre kishte marë masat. Mbrëmjen që ne kënduam dhe në dy të natës, dhe këngët e shumëta që Frederiku interpretoj dhe më mrekulloj, ishte dhe kënga Uomini Soli. Një këngë që unë e kam adhuruar, kur e kam digjuar nga zëri Frederiku, në bajmë që jam përlotur, vërtet jam përlotur. Dhe të nesën, Frederiku më telefonon. Dhe i them, Frederik, a do të kem fatin të digjë dhe njëra të këngë të kënduar nga zërin? Frederiku këtu kap, dhe kjo këngë, për të bërë provokimet e ti dhe për të zbuluar nëse unë ishe shëqëruar me dikë, apo isha vetëm. Sepse kjo këngë i di që ju përqen të vetëmua, sa që janë në kërkim të diçka. Kjo është vërtet një këngë shumë e bukur që dhune këndoj, me shumë dashuri. Po pse ta të pëlqen ka i shumë, se zakonisht është një këngë që i lembresa njëzve që janë të vetëmuar. Tha, mos i gjithë dhe ti e vetëmuar? Tha, propozime. Kështu largë e largë. Një dhash, unë nuk e di, thash se si e kupton, ose në në çfarë më pyet për vetëmin, unë nuk jam e vetëmuar, por nuk jam dhe shoqëruar me dikë. Do të thonë, kjo këngë i hapi rrugën. I farë mënyrë dhe në marrë dhe në sira të tjetërit dhe u hove në sunë. Dine, në kam bo apo stafat për këtë program. Për bashkëshorten të, sigurisht. Për këtë program. Ata të gjojmë. Me kënaqësi më të madhe. Viaggia va a telefonare col dopo barba che sa di pioggia e la 24 ore perduti nel Corriere della Sera nel va e vieni di una cameriera ma perché ogni giorno viene sera e a volte un uomo è da solo perché ha in testa strani tagli
perché ha paura del sesso o per la smania di successo o per scrivere il romanzo che ha di dentro. Perché la vita l'ha già messo al muro. O perché un mondo falso è un uomo vero. Dio delle città e dell'immensità. Se è vero che ci sei e ha viaggiato più di noi. Vediamo se si può imparare questa vita e magari un po' cambiarla prima che ci cambi lei. Vediamo se si può farci amare come siamo senza violentarci più con nervosi e gelosie, perché questa vita stende a chi stesso dorme amore oppure fa l'amore. Ci sono uomini di solo per la sete d'avventura, perché han studiato da prete o per vent'anni di galera, per madri che non li hanno mai svezzati, per donne che li han rivoltati e persi, o solo perché sono dei diversi. Dio delle città e delle mensità, se è vero che ci sei e hai viaggiato più di noi, vediamo se si può imparare queste donne e cambiare un po' per loro e cambiarle un po' per noi. Ma Dio delle città e dell'immensità, magari tu ci sei e problemi non ne hai, ma qua giù non siamo in cielo, e se l'uomo perde il filo è soltanto un uomo solo. Jepet mundësia të këndosh jo vetëm për publikun, por së pari vetëm për njeriu tënd më të dashur të zemrës. Dhe mua më vjen mirë që ta japun këtë mundësi. Shumë falendes për ju, edhe prandaj unë ardha. Tani nuk jam një uom solo, më vjen një burr i vetëm. Ja, unë kam këndu aty në çiçarve që rrin solo. Ne dëgjojmë shumë emocion sepse e konsiderojmë si një fillesë të marrëdhënisë tonë. Domethënë kënga që i hapi më shumë këngë filozofike, shumë këngë bukur, i pu, domethënë edhe për mua ka qenë një ndër krijimet më të bukura të Ipuve. Uomini soli. Edhe unë kam qenë shumë kënaqësi sepse nuk ka pas bëjë me jetën time, po në përgjithësi ka shumë burra që kanë një arsye si një tjetër, të cilin nuk marrët vesh pse do të më kanë soli. Edhe unë bëj thirrje atyre, dhe gjë më mirë, kap një autobusin 20-30 herë, se sa më ju i ka autobusin gjithmonë. Dhe, që nga i momenti parë, kur menduat që tashmë kishin çelur lulet për ju, si vendosët për vijimësinë e jetës tuaj? Zoti takoi dy njerëz që kishin shumë dhimbje në shpirt. Domethënë ishin në momente shumë të vështira, shumë delikate që të dy. Kishim humbur dashuri të formave të ndryshme. Riku kishte humbur një dashuri 10 vjeçare, e cila sigurisht nuk është pak. Dhe askush nuk niset me mendimin për krijuar një familje dhe për ta prishur, por ja që fati është i tillë. Shumë gjëra nuk shkojnë, ndoshta për fat të askujt.
Ndërsa unë kisha humbur një njeri shumë shtrend, babain tim. Humbja të cilit më kishte bërë që unë për gati një vit e gjysmë të shikoja botën në, vetëm pjesën e errët të jetës, të botës. E kisha shumë vështirë, kërkoja të isha e lumtur. Kisha shumë nevojë të isha e lumtur, po kisha shumë vështirë të isha e lumtur. Dhe mbaj mend që zhënat lutesha, që Zoti të sillte tek unë një dashuri kaq të madhe, që të mundej sa të pak të më mbush atë pjesë të shpirtit që kishte mbetur e zbrazët. Nuk kërkoja të zëvendësoj, sepse asnjë dashuri nuk zëvendësohet, por ajo pjesë e shpirtit tim që kisha i shumëdhimi të mbushej sa të pak me dashuri. Dhe një vit e gjysmë më vonë, kjo ëndër u bë realitet. Dhe e bukura e gjithë kësaj historie që dëshiroj ta ndaj edhe me miqtë e panelit është që në fillim Frederiku tha kam gjetur tek sytë e kësaj vajze dhe tek zemra e saj dashurinë e nënës, atë që nëna i jep djalit të saj. Ndërkohë që Alisa po thotë që humba babain dhe mbas një viti e gjysmë një dashuri e madhe mundi të ngjasoj asaj të babait. Nisur nga kjo, miqtë mi, kini koment? Po, Tartari. Është pa mundur të mos bësh koment kur flitet për një fëmijë, i cili të gjithë ne që e kemë përjetuar dhe ata që do ta përjetojnë nuk mund ta presin ndryshe veç se si një dhuratë të bukur. Unë shoh përballë dy njerëz të cilët mbi gjitha i besojnë Zotit. Edhe duke parë se të tillë dhe jam i sigurt dhe e shoh nga ajo që tregojnë që e shikojnë këtë si një dhuratë shumë të madhe. E shikojnë si një pikë kthese në jetën e tyre. E shikojnë si një kulm i cili u ka dhënë një kuptim tjetër jetëve të tyre. Duket nga mënyra se si ata flasin për të, pasi në jetën e njeriu dinë fëmijët, kalojnë fëmijët, janë pjesa e bukur, janë dhe një përgjegjësi shumë e madhe. Janë dhe një përgjegjësi shumë e madhe. Por, duke parë këtë model që ju ofroni sot, nuk ngjeret vetë se t'ju përgëzosh. Sepse mund ta nisësh nga fillimi dhe e çon ndeshjen deri në fund. Por kur vllaznia është 2-0 e humbur dhe ti mundohesh ta fitosh këtë ndeshje edhe kur sot ke një krijesë kaq të bukur që është duke pritur aty ndoshta me atë dadhën e vet, mendoj se ke fituar në ndeshjen, Frederik. Faleminderit. Dhe vllaznia... Vllaznia shpallet kampione. Ka mundësi. Po nuk është vllaznia, është më tepër tek ndjesia. Është ishte simbolike bukur kjo e Tartari. E simbolizoi pasi në shpirtin tuaj nuk mund të në shpirtin e Shkodrani. Faleminderit. Të cilit e them me plot bindjen dialekti i shkon. Të dialekti i asaj ju të shkon dhe them që uroj që dhe vajza jote të bëhet kaq i suksesshme sa ty dhe sa bashkëshortja dhe kaq e bukur sa ju të dy bashkë. Ai do bëhet shumë e bukur edhe jashtëzakonisht VIP sepse ne do të tregojmë një konfesion shumë interesant. Marilu ka ardhë, më thënë, është ngjitë, më thënë, ka fillu jetën e saj embrionale me 25 dhjetor të vitit kalun. Më fjallë një vetë për para. Kemi qenë në Prishtinë me 25 dhjetor, që është data e male, edhe kemi marru një koncert shumë shpejt, me 24, edhe kemi shku në dhomën tërë, ku ishte dhomën me tëra kushtet, me sauna, ishte nata parë. Se Alisës mos tregoj gjithçka, po e tregon vetë. Ja nuk mos fshoj vetë Alisa apo dëgjon. Jo. Unë do të thosha diçka. Ne po flasim për një dashuri shumë të bukur dhe publiku mund të thotë si është e mundur e mbaka në mend kaq mirë atë natë. Është vërtet që e mbaj mend për faktin se muaji dhjetor dihet që është një muaj shumë i ngarkuar për artistët. Ne ishim ndërkohës në përfluturime, vetëm ndronin valixhet, udhtonin përsëri, shtëpinë kishim plot me njerëz, ishim përpara aktivitetesh dhe ajo ka qenë vetëm një ditë mezi prisin domethënë krevati ishte ëndra jon mbas një lodhje shumë të madhe për t'u përgatitur për të vazhduar
ditën tjetër. Pastaj kishim filluar me fjet si burrë gruaj, më thotë duke thonë se të flem si burrë gruaj si shok. Ishte e vetmja ditë që kishim më shumë kohë për rrugë. Dhe është momenti miq të dashur sepse për sa kohë kemi gjithkohon që e përmendim mrekullinë e çiftit ndoci. Ta kemi në studio për këto momente të fundit të bisedës, sepse duhet të zbëndje të pranishme. Shikoni sa e bukur që është. Dhe është në dorën e prindërve të saj, tani jam më e qetë dhe më e lumtur. Dhe mund të rehatohemi aty së bashku me vajzën. Se jam ulur gjallë. Shumë e bukur. Nëse unë me të gjithë nuk e besoni, po zgjohem njës, edhe e shef duke fjetë, edhe mushet sytë me lotë, të më... Si kamë si Zoti Dasha ka që fortë. Në më nëmë shpekena sirë i kesh pakët në besimin me të malin zëtë, po dhe përdojnë me gjithë mend ka, në më anë i mend për me ka. Se në moment që s'kishe më... Unë gjitha një dashuri, po bukëri, vazhdon jeta. Pasta e erdi kjo, edhe harroje, është një uër e jashtë të qakon, është nuk di si... Sa mund t'jetoj të është përbej... Si ta përshkrua, është këtë gëzim. Toftoj të ulesh... Dhe po shofa lisin që ka diçka për të? Marilu, përves është me fatë që ka baba Federikon, është me fatë sepse në minutin e parë të jetësaj, ka dëgjuar zërën e Federiku duke i kënduar. Lindja e Marilus është transmetuar direkt në televizionin Klan, në emisionin Aldo Morning, dhe ka gjallu një emocion të jashtëzakonshëm, si të teleshikusit ashtu dhe tek ne si prinder. Sala e operacionit është ndërruar në një salë spektakli, dhe unë të shura se nuk kam menduar se mund të hysh në një salë operacioni dhe mos përjetosh asë një lej frike, përveç se një kënaqësi është shumë të madhe dhe një emocioni shumë të madhe. Shumë bukur. Dhe unë dëshiroj, dhe ju rastisht e lash për këtë moment, kur t'jeni të tre së bashku, ashtu si një familje shumë e bukur, që me siguri Zoti, thotë Frederiku, nëna dhe natyrë, them unë, ka rezervuar shumë vite për të gëzuar këtë lumturi. Bashkëtia juaj, në bashkëpunim me ne, disa nga materialet e tua të suksesit, të karierës, të njëtet të tërë në skenë, na i ka sjell për t'i ruajtur në memorien e këti programi dhe për t'a sjell edhe njëherë ashtu të bukur dhe emocionuese në sytë publikut këtë material, këtë karierë të mrekullueshme që ashtu si që e quajti bashkëtia juaj në fillim më pëlqen t'a theksoj gjigandi i skenës shqiptare, i muzikës shqiptare, Frederik Ndoci. Ashtu të tre bashkë dhe ne që jemi qindra e mira asy në këto momente do të ndjekim me dëshirën shumë të madhë të bashkëshortësuaj, këtë material që na sjell kujtime dhe emocione të jashtëzakonshme, të zërit, të interpretimit dhe të magjisë që Frederik Ndoci sjell në skenë. Ju ftoj. Kushe kërë në shpendin? Qëllër me jatë. E pari me lisitë. Pardyli duhet t'i vizatojnë në kratë avionit një qelë soli. Si pas të regullet a i duhet dënuar. Në rano! Me lì
dhe jemi rikthyer për momentet e mbylljes së bisedës. Çfarë emocionesh provojnë këto çaste këngëtari i madh i muzikës lehtë shqiptare, por edhe asaj popullore shqiptare, Frederik Noci? Po thuj se po t'i mbledhësh gjithë të dërgitë dhe njerëzve që kam pa me sytë e mi dhe kam dëgjuar këtë vesh, me siguri globi do popullosh 3 herë. Sepse mbi 25 vjet në skenë, ku audiencat më të vogla janë 500 vjet, ose stadiume me ka 70.000 vjet. Do të thotë të kryej një lloj përshtypje që megjithmend kam një mision të jashtëzakonshëm të kënaqë këto njerëz deri në frymën e fundit të jetës time. Kënaqësia jeme është në çdo sekond që jetoj që marr frymë, sapo dal nga shtëpia minimumi 30 vjet më ndalin në rrugë, më përqafojnë, pa një fajdit, nga moshat nga më të ndryshmet. Tash i ka dalë dhe moda e autografeve, atëherë s'kena pas relapsa. Tu ka fillon. Tash i ka dalë moda e autografeve, pra të ri, të reja, zonjat vjetra, zonja në moshë të dytë, moshë të tretë, më ndalin rrugë, më përqafojnë, thotë na kënaqet, o zotë, sa mirë. Pra nuk ka kënaqësi më të madhe, se me marrë vesh se ti ke arrit me thjeshtësi, me kënaq zemrat e njerëzve që ndoshta me gjithë me kanë nevoj për dashuri dhe për paq. Alice, në fillim e nisa kështu, thash si luma i që di të dashuroj dhe ka fatin të dashuroj në jetë. Dhe në fundë të thosha, përveç këtyre, luma i që ka shë të legoj nga dashuria jetuar. Ne jetemi dashuri shumë të bukur dhe lutemi çdo moment që të njëjtën të jetojë edhe vajza jonë. Atëherë